والبداء من الجبل
quantificato in anni. Ma le accuse depressive funde le mani, cioè una casa patruzia, ostre avanza e avanza e va funde in generale. Ma i turni che ci dia io tutto il parole, ci ho preso da giù la prima chiesa, da tuo mondo e con mezzo di pasta, in gaggio voce, vedà, desinformata per la Turcia. Musimani non per him, si te la rovata da verra pubblica, ciò che c'è nato tu c'è, a pubblica, da pa mamma a tu isti, a ciò che ti, a potente. جاءت فاطمة بنت عقبه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم تريد الاسلام. قال عليه الصلاه والسلام: بايعني يا فاطمه على ان لا تشرك بالله شيئا ولا تخلدي ولا تزني. اعرف من هو معلم فاطمه بن عقبه لك من امير الاسلام كنت فرعون اسلامي كتاب من امير الاسلام حصاي. مبادره فاطمه سلوك في مشروع الله وشرط تمص غيرش تمص بش سنان. Kur të gjoni të fjallë, ta dinja, e për një dorë në diko, dhe u një dorë në të poshë, nga madhe a madhe që e ka përri atë duha fisnike. Dhe nga me dhe selam të qëtit, me marë me qaj duha e fisnike. Dhe aty për e zemë dishe dhe duha me nga me dhe aqa dhe Allah vana, e dhila e ta fatime, s'poj fatime. Beto, se të tërë kërate ka bëna të njëm, atër dhe fatime u me duha. Por ajo duha fisnike, me dërë atër që kishe, nuk mund të besante, se tam rale të dërshme, mund të të bësira. Ku që ka qërësi të kreja të më të kërin tam? A bën që ki më abet bëllin të gjami, po që shumë banë, të rin tam nuk po kritoni të bëjnë zina e pasaj njerë me amara më të përmen të gjami. I në ruar i halat me ndu, se që shko më përmen dhe mund të gjimas, e endë së tjerë të që rrët e se shka përdoj. Ajo shka përdoj dhe të e është aqë më mëraqë, sa që në të më përmen dhe pare. Mërë, i matua, ju e matua, shprejnë me gojën të jatë muslimana për muslimane, e a i vetë në amoralitet në vajzat të reja të kohë të popullit, hajdu, hala pas ka përmave të të njeri atë. O nuk me gjithë të pas kam shefi njeri mare, e pas taj kitë para shokët dhe lefdojë se vënë të njëmë të përmë. Tërkohë në më pavdojë i musliman, a i person që nuk kam mare, është truk i dhegur, pa pitë shpirë të njëmë. Të nërëve së nga, kur njeri e më kundi dhe besën, a i shëmërohet në e këzirë, dhe i marshani të mbuat pas e mshë të ti, dhe për të qëllim i shkerë edhe djenët mësë të pas të da të njerë të djerë. Zemëra ti nuk ndi në gjirë, e egoismi ti i mëllosur ka vënd të ashtu të ti, bejë dhe verës, andaj a i kundi të të gjë, përveç në ashtu i në gjira. Inna mi ma adrake nasë një kelamë në kërë kula, i dhe e lamë në ka qenë pjesë të gjitha herë pa pejgamberin e Islam, nëse nuk e ka, nëse nuk e marrë, po i çka të bësh. Të ndëruar në shkallë. Sa të dëshiron të zbukurën besimin tonë, atë e ka të të jashore të dhubin. Pejgamberin e Islam ta, ka një imamu vetohë që të më në shore, u e ka jau shokët në një imam. Besimin ka 7 vjetë në disa shkallë, që dhe marrë e ashtu pjesë e besimin. Personaliteti muslimani, do të mështetë dhe në storin e marrës, e të kërë kujtesë në atë banë. Me gjithë bitë e tonë, se marja në qëta pjesë të jetës në të këtë jetë në zekët. Ne me në duhet marja në rrugë, në duhet marja në shokë, në shëpirë, në bazarë, në punë, në ndasëm, pëse i rrëve në dhejë. Përmende se me jamin e në zratë të zëram, të ta shokë dhe ti, ki në kujdesë, ki në marja Allahon, si që ishë? Hanë, sahabe, po i me nga veri Allahon, ne të kërëme për zotë, me kemi marja për Allahon, ta me jamin e në zratë, jo, nuk është ajo që të duhet jetë. Por, kërkurimi i sinqert për Allahu është që ta mbrosh kokën dhe atë që e kënë kokën. Bakën dhe atë që e kënë bakën, dhe ta kufitosh të e kënë du, dhe së provinit. A i që e do bote një dhe, e lesë bukurimin i kësaj bote, dhe i e për pasila e në ndaj kësaj bote. Andaj, në shëmë të a i përke e ka mare dhe Allah për sotet. Dhe hadithin e mundit që kemë përshu për sot është, hadithin e mametër e të kamë kua i ta, ma ka të bëhqë për shëjë gjilë dhe shane, do ma ka me ka jalë për shëjë gjilë dhe zane. Në të do punë që gjithë dhe në primin të e shkaranë.